70 vjet më parë, me 14 prill 1945, regjimi komunist, i sa po vendosur në Shqipni, ekzekutoi me pushkatim, mas vendimit paravendosur të të ashtu quajtonit gjyq special, një farsë kriminale e vërtet, 17 intelektual të parë. Këta fatkeqi ishin të dënuar me pushkatim, Aqif Përmeti, Bari Omari, Beqir Valteri, Daud Çarçani, Dik Cami, Fejzi Alizoti, Gustav Mirdash, Hilmi Leka, Javer Hurshiti, Kol Tromara, Konstantin Kota, Shëqëri Borshi, Linun në Shkoder, Ushtarak Karriere, Tasim Bishqemi, Terenc Toçi, Arbresh në Kalabria, Zef Kadarja, viktima të komunizmit shqiptar. Për të vetëve në arsy, pa arsy, se kishin studiun përëndim, Itali, Francë, Gjermani e Austri dhe kishin një vizion përëndimor për Shqipnin, e nuk ju bashkun ideve komuniste vlavrase. Njënër këta, intelektual të mirëfilt, ishte dhe Shëqëri Borshi, i cili kishte ndjekur karrierën ushtarake. I lindur në Shkodër, në vitin 1895, në lagjen Arra e Madhe, u rrit në lagjen Parruc, aty ku sot njihet si shtëpia e Çekiqve. Ishte i biri i avokat Nuri Borshi Gapi, me origjinë nga Borshi, dhe i Hafize Heybeli. Mas shkollimit në Turqi, në Stamoll, sapo u kthy në vitin 1913 në Shqipni, në Shkodër, si mas një marveshje që qeveria e Ismail Qemalit kishtë nërmar me mretin e Italis, për inërtimin e shtetit të sapo formum, Shqiptar, Shqyriu unis me një herë për në Itali, për të njekun shkollen e oficerave në Bari. Mas një viti, shkollim në shkollën ushtarake të Barit, filloi lufta e parë botënore dhe Shqyriu mobilizohet në ushtrinë italiane me graden nëntoger i kamsuris në Verona, në frontin Italo-Austriak, ku në marimin e luftës i akordohet medalja e luftës së Vittorio Venetos. Në marim të luftës, gjatë qëndrimit në Verona, krijon dhe një grup muzikor të muzikës klasike. Në vitin 1919, kthehet në Shqipni së bashku me një grup ushtarakësh shqiptar dhe italian me detyrë rinërtimin e ushtrisë dhe të gjandarmerisë shqiptare, si mas akordit të më parshëm në mjet dy qeverive. Largohet përkohësisht nga jeta ushtarake dhe fillon dhe merret me art dramatik e si përkthys, mas i flitë frëngjisht italisht dhe turqisht. Regjisor dhe aktor, kryesisht në Shkodër, së bashku me Kol Gurakuqin dhe Kristo Floqin. Me 6 shkurt 1921, ditën e karnavaleve në Shkodër, u shfaq komedia me një akt, Kopraci, e Goldonit, e përkthyme nga Kal Gurakuqi dhe Shëqëri Borshi, i cili interpretoi gjithashtu dhe rolin e Kopracit. Së bashku me komedin, u dhanë dhe farsa Dragomani, e shkrume nga Shëqëri Borshi dhe monologu mi feminizmin. A i ka përkthy dhe monologun Trimnia e Frikacakut, e humoristit italian Gandolini, merë pjesë në Kongresin e Lushnjës dhe ishte sekretar i avokat Kadri Hoxhës. Në qeverinë e Nolit, në vitin 1924, caktohet këshilltar ushtarak dhe rrjedhimisht me dështimin e Nolit, edhe Shëqëri Borshi dënohet me vdekjen munges nga qeveria që pasoi. Shëqëriu, masi qëndron i fshehur për më tepër se një vit, falet nga Ahmet Zogu, i cili shpalli një amnisti, ku i ftoi të gjithë ata që quheshin kundërshtar të tij politik të bashkohen me te në Besë për rinërtimin e institucioneve të vendit. Shëqëri Borshi u caktu komandanti garnizonit në Shkodër, Puk, Korç e Tiran. Mas atentatit kundër mretit Zog në Vjenë në vitin 1931, u caktu në departamentin ushtarak të borrit mretnor shqiptar,
dhe përgjigje direkt për sigurinë dhe jetën e mbretit Zog. Deri në vitin 1939, ku me pushtimin e Shqipnisë prej Italisë dhe bashkimin e dy vendeve, si gjithu shtarak të tjerë, ju nënshtru vendimeve të qeverisë shqiptare, duke shërby si oficer karriere në gjandarmeri, karabinjeri, si në ndrejtori policisë dhe ma vonë ndrejtori saj. Shqyri Borshi ishte në ndrejtori policisë shqiptare në pranverën e vitit 1942, në qeverinë e Mustafa Krujës. E ma vonë, nga shtatori 1942, deri me 30 maj 1943, drejtori policisë. Në kohë të fështira lufte, kur duhej mbajtur në rendi dhe ekuilibri politik, me të gjitha vështirësitë e kohës, deri me 30 maj 1943, ku si rezultat i presionit në rritjen nga Roma, që kërkonin me insistim emnat të kundërshtarëve të boshtit Rom-Berlin, Shqyri Borshi detyrohet të japi dorëheqjen apo të pushohet nga drejtori i policisë shqiptare për të mos plotësu kërkesat e Romës. Shqyri Borshi nuk ka bërë pjesë në asnjë parti politike. Me marrimin e luftës, preferoi të mos largohej nga Shqipnia, edhe pse në kush i kishte thënë se ishte në rrezik. Bile, një shok i ngushtë i tij, kishte bledhë biletat dhe e ftoi të largoheshin, por ai nuk pranoi. Mbasi nuk e ndinte veten në rrezik me çlirimin e vendit në thojza dhe ardhjën e komunistave. Masi kishte ndihmuar shumë prej tyre gjatë luftës, duke i liruar nga burgu apo duke i favorizuar. Por këta personazhe nuk deshën apo nuk u lejuan të dëshmonin në gjyq në favor tij. U dënu me vdekje dhe u pushkatu me 14 prill 1945 te kodra e Priftit në Tiranë. Vorri nuk i dihet. Me pushkatimin e Shqyri Borshit, filloi dhe persekutimi i familjes së tij, ku në vitin 1950 e shoqja Adlie Borshi Haxhi vdiq nga trishtimi. Djemt, Qazim dhe Luan Borshi u përjashtuan nga shkolla, por në sajt të studimit autodidakt, të gjuhëve të ndryshme që dinin, vendosmërinë dhe seriozitetin në punë, arritën të jetojnë e mjetojnë gjatë viteve të diktaturës. Masi shteti i atëhershëm në rënim të vazhdueshëm e i drejtuar prej analfabetëve për 47 vjet kishte nevojë për punën, genialitetin e tyne, por edhe për persekutimin e tyne, si trashëgimtar të Shqyri Borshit. Vllaznit Qazim e Luan Borshi u dallun në fushën e elektroteknikës, që nga elektrokimia, galvanizimi, elektrobobinazhi, krijimi i makinerive dhe pajisjeve të ndryshme, në fushën e elektronikës, në krijimin e mirëmbajtjes në fabrikave, të dallum për kompetencë, seriozitet dhe saktësi në punë, të birtë e denjë të Shqyri Borshit. Terence Toçi, Italo Arbresh, i lindur në Shën Kozmo Albanese, në Kozenca, në vitin 1888, dhe vdeku në Tiranë me pushkatim me 14 prill 1945. Me pikpamje maciniane dhe filo shqiptar i flakët, doli fillimisht, masi maroi Universitetin për Jurisprudencë në Urbino në vitin 1906, u vendos në Rom ku zhvilloi propagandë maciniane në Partinë Maciniane Italiane, duke nxjerr gazetën La Sentinella del Popolo. Në të njëjtën kohë, themeloi gazetën shqiptare Korrieri i Ballkanit. Shpresat e Shqipërisë 1904-1908. I përjashtuam nga seksioni romani partisë maciniane në vitin 1908, u nisë për në Amerikë për të zhvillu propagandë në favor të çështjes shqiptare dhe të irredentizmit italian. Masi u kthy në Itali, në vitin 1910, organizoi së bashku me Riccioti Garibaldin një kryengritje për të çliru Shqipninë. Në vitin 1911, organizoi me bajraktar dhe kryetar të mirëdites dhe malësisë të madhe një kryengritje nga ku doli
një qeveri provizore që qëndroi për pak kohë masi mungun nihmat italiane, meqense qeveria Gjoliti i bllokoi ato. Me 26 prill 1911, Terence Toçi ngriti flamurin shqiptar në fan të mirëditës. Që atëherë, e deri në shpalljen e pavarësisë me 28 nanor 1912, vëzhgoi vazhdimisht nga policia italiane. Në vitin 1913 mori pjesë në Kongresin e Triestes, u kthy në Shqipni dhe në Shkodër themeloi gazetën e parë shqiptare Taraboshi. Në Shqipni filloi një fushat shtypi që e vuni në kundërshtim me autoritetet italiane, të cilat në vitin 1914 favorizuan përjashtimin e mijëhershëm të tij nga territori shqiptar. Qëndroi në ekzil të detyrueshëm në vendlinje deri në gusht të vitit 1920. I transferu më në fund në vitin 1920, ushtroi në Shqipni profesionin e avokatit dhe mori dhe detyra shtetnore. Prefekt në Korçë në vitin 1921, konsul i përgjithshëm i Shqipnisë në Egjipt 1922, drejtori i zyrës së shtypit të qeverisë 1922, deputet në parlamentin shqiptar 1923, kryetari i gjykatës së kasacionit 1925, sekretari përgjithshëm i presidencës së Republikës Shqiptare 1927. Rifilloi të nxjerr gazetën Taraboshi. Me ardhmën e fuqisë të mretit Zog, Terence Toçi u emnu ministër i ekonomisë kombëtare 1936. Me pushtimin italian të Shqipnisë, me 7 prill 1939, mori pjesë në bashkimin për anorak të Romës, në favor të bashkimit të dy kunorave mretnore, duke marrë detyren e kryetarit të këshillit superior korporativ. Dhe mas armpushimit të 8 shtatorit 1943, ju dediku nimes së italianëve që ndodheshin në territorin shqiptar. Qëndroi në Shqipni edhe në hymjen e partizanëve në Tiranë. Me largimin e gjermanëve nga Tirana me 17 nanor 1944, në vilën e Terence Toçit u paraqitën disa partizan, të cilët e morën me vete për ta burgosur. Ai komunikonte me letra me familjen, duke kërku ndihm nga nipat e Garibaldit, por ishte e pamundur ndërhymja e tyne. Terence Toçi, në gjyq, kundërshtoi hapun akuzën se kish komplotu me italianët për të përgatit pushtimin e vitit 1939 dhe e përsëritte me krenari shqiptarizmin e vetë. Në fjalën e tij në gjyq, Terence Toçi spjegoi rrjedhshëm vështirësitë e komentimit dhe interpretimit objektiv të veprimtarisë së tij, ku thonte: fatkeqësia kryesore është kjo. Nëse flisni me disa imperialist të çmendur dhe ignorant të Italisë, do të shihni se dal tradhtar, meqense du dhe nderoj Shqipnin. Në të kundërt, flisni me disa shqiptar që nuk më njohin ose nuk janë në gjendje intelektuale të më kuptojnë, jam prap me faj, sepse du dhe nderoj Italin e rilinjes, Italin e Mazzinit e Garibaldit, të vllaznimit të popujve. Deri në çastet e fundit para ekzekutimit, Terence Toçi shpresonte t'i binte komunistat se çdo veprim i tij, edhe atëherë kur bashkpunoi me italianët, u thiqen nga dashtunia për Shqipninë, por pushtetarët e rinj kishin vendosur. Arbreshi Terence Toçi ishte dënuar me vdekje. Në prag të fundit të tij tragjik, arbëreshi Terence Toçi synonte të shkruante një autobiografi që mendonte ta titullonte Gjysmë shekulli peripecish ballkanike, por vendimi i gjykatës speciale komuniste e la në mes këtë nismë të Toçit. Terence Toçi mori pjesë në ngjarjet kryesore që kishin ndodhur në gadishullin ballkanik dhe sidomos në Shqipni, që nga debatet për ndërtimin e identitetit kombëtar shqiptar deri në luftën për shkëputjen nga perandoria osmane, nga problemet e ndërtimit të një shteti të pamvarur në periudhën e mretit Zog deri në pushtimin italian, duke përfunduar me vendosjen e diktaturës komuniste dhe
ekzekutimin kapital të ti. Me gjithate, ashtu si dhe për të 16 të tjerët, edhe për Terence Toqin vendimi ishte i marrën. Dënim me vdekje, me pushkatim. U ekzekutu me 14 prill 1945, aty ku quhet Kodra e Priftit në Tiranë. Vorri nuk i dihet.